Due alternative per Ballen. Njera me tjetrën. Alternativa jo në mundi dhe djerë së suaj. E punë suaj me përkushtim. Alternativa e suksesit. Alternativa tjetër bazohet në vitin zero, në nihilizmin e gjithçka ju, gratë dhe burrat e Roshbullit dhe të Shqipërisë keni arritur. Bazohet në atë që ai shpall Shqipëri të gënjeshtër, si pas të cilës dhirat e mrekullueshme që ju keni ndërtuar nuk ekzistojnë, por janë bunker të zi.